по ж вилоат на пеја. Радиски рата се на незем се бита по на прогрори штети за клините ренда с бонско менеситин антидроп га територија районале без ке праска се да прорсире цјата елита монитора за страс јам се тустула рат тисло се јам рат бил нисан за неко се скандиран на 3-5 милиона евро акциони от нежгодиме Сипар për shkak të detajeve edhe mund të ndikojnë në procesin e dëmor, nuk mund të jepen më shumë, për shkak të mund të detojnë procesin, mirë po gjatë ditës kërkojnë të ndojmë një qëndrim për media, ku të detojnë të gjitha media dhe të ndojmë detajnë ka fi akcion, cili ka rezultuar suksese dhe me tani. Për rastin? A për të gjoni? A ka ndonjë të arrestuar, a keni pasur dhe me tani arrestime në lidhje me rastin? Nëse po, çfarë profili janë këta njerëz? Ka arrestime, mirë po për shkak të zhvillimit të aksionit duhet të jemi rezervuar në dhënien e informatave, për shkak të aksioni është zhvillim sipër. Dhe siç e potencova gjatë ditës, do të dalim në një qendrim si prokurorisë së policisë Kosovës, si dhe me këtë aksion që ka figuruar në urdhër të policisë. Në fakt, detaj se nga cila rrug ishte planifikuar gjithë këtë funizim dhe ku ishte destinacioni? Radin shkojmë plantacionet e cilat gjendën në komunën e Perë, dhe disa për tyre dhe sa janë shkutur, janë në kërëtohë, dhe sa tjera gjendë endet në plantacione. Po, për zhvillim e tjera, dhe që një këtojmë sërbisës, ku të të dojnë detaje për zërroni shtetit dhe për pasus nga policia Kosovë. Faleminderit shumë zoti Nikshi për gjithat dhënat që na dhe. Ndërkaq që policia e Kosovës po merret edhe me mbarvajtjen e rendit.